kanë bërë dhe intrigë, po mu shumë kanë thënë për ty, jo. Nënë motra, unë babaj be familje, zoti më Për qoftë mua. në burg. O rob të motra, se ti ke pas hile për rastin e këtij qerri. Tash Ja nuk e di qita unë. motrat në pjell kush ka pas hile. Që se kam pas hile unë, rop në pjelli. Qa Po me mirë, thanë? pse morën Tiranë ti të ku ti që ka sherre? I minut, i minut, i minut. Të thirre. Po, po met, pash kokën e kalamajve mos rrej. A ke ardhë në Tiranë ti se të kam thirrë unë, apo ke ardhë vetë? Po do. Ërë fol. Po ja këtë muhabet, këtë muhabet. Jo, jo, s'jena tu e lënë këtë muhabet, rëp jena tu e fillu. Si më thokë ti mu më ke pre në pesë, o rotë kari, se s'kam prej njëri në pesë mu sot. Jam 33 vjeç, ja shisha motrën krejtve pesë premave. O kar, kush ka pre në pesë ty? Më thuj herë i pa besi që të kam bënë ty. Ku t'ja nis? Si ku t'ja nis, nise, ku të i kari, rrot kari, ku t'ja nisë? Qa kari, Si jo? ka sherre? Pse i kem Tiranë për men? O met, ja shifsha motrën pidh rrencit qofse se thu të vërtetën kur të ka pre në besë. Ja, dita e parë kur ta kam taku ty. Dita e parë kur kam taku ty unë jam prej besë. Dita e parë ju mallku kur kam E parë. të kam pre unë besa. Unë Po të mirë, kam a pre ki di besë gjati, për kur, a ki ja. di, Okej, fire. a ki di Unë gjati kam pre me besë. Fire. Ves diçka. O ja shifsha motrën Fire. pidh. Besë Kush diçka. është besë prem, ja shifsha motrën. Kush do Fire. qoftë, 10 vetat i këtë vra ja shi motrën. Po është besë prem. Po fire. A më gjonë tani vëlla? Allah. Për kokë asaj nane që e ki Shqipni. Çdo herë o të zëtë që na servove. Ka prita ka se kam shefit top ka i moj. Jem shok na dy. E gjeta për kokë të Tani unë i kam 2000 vet. Ti i ki 3000 vet. Po. Më vdek familja, kisha pse sot para i Tani. e Ne harë shuki janë po Si ja, Ne më shkojnë kështu. Si ja, ra. E kuptova unë. O kar, kam gjeti Gjo top mirë. shef me Jem na dy tani. U më thu ti mu live, ti 3000 veta, unë 2000 veta. U më thu ti u met mu merr një mesazh pe i grupit do t'jorë, O kar, kam ty gjetë falje. sopën Ashtu shef me kozak. para i muje Nuk është e vërtetë. Kari aty do vëlla se se ke hangët, se ka hangët ajo ne, ti e ke hangë, ja kari. Nëna motra kam hongër unë ta jap para Që ka ky titër. mu, unë e nisa me shaj qënin e huj, se kjo betu djali, tha merr, tha, e kam i gjizimin, ku i kërkon falje, tha, mu qifshin rob, kofsha djali Gjoj, ma i gjoj, keq, mirë, një qifsha minut, o nanës fare, tem, një, pith, po okay, trajtë një minut, një minut, një minut, kari, kari, se co, një minut, një minut. 2021 ja ke dhonë ti nojzit numrin një që ma vetë mu numrin tem. Ja ke Ja kam dhonë dhënë numrin numrin, tem, po, për kurvë më po, kishit. këtë numrin. Qepi numrin po. tem pa vetë mu, kurvë. Nuk ja kam dhënë numrin Noizit, s'kam pas kontakt. Barikad. Një minut, po një minut. Një minut, o kar, një minut. Flas dhe unë. Qirë. Një minut, ja kam dhënë numrin Talit. Po mes bëj pas Numrin telefon. Talit. Anxhonër, Po, ja kam dhënë numrin Tat Talit për arsye sepse ma kanë kërku. ti e jem. Ja kam dhënë. Kur e boli ti Po dhe më kanë thënë ka kërku falje. Bablok, kam Po thënë kur e ka kërku kur e boli ti falje. shoktarin që me adhë numrin tem, po kur? Po e kam pa, e kam shok edhe e kam. Kur e shok Talit. bole shok? Pavarësisht çfarë ke ti me. Po e kam më shok se se ke ti çfarë më thonë dhe ti ke shok Po, rri pak po, E sekond, po merr, po merr. Dhe ti ke shok. Ai miqtë e mi ke shok ti. Ore, kur? Unë nuk them gjë. Dy ditë përpara, Tali Kena qenë dritare, kena qenë dritare. Dy ditë përpara, aja bëj ke PI-ja private jet, Tali qeshte. Ti mas dy ditëve, mas dy ditëve mos ta përmend. Po çka kam pas me i thënë, unë, se Ja, ti ja, ka sha familjen, ti ma ke sha familjen. Kush e ka Kam pas shok, kam hangër bukë, ma ke sha Kush e familjen. ka sha familjen? Ma ke sha familjen pas Ta bukë. shifsha familjen. Familjen. Ti ma ke sha Hongër është familjen dhejë, pas po, bukë, kam gjë nojzin se kam Ti shok. bole mu dhe ti. Rrofsha, edhe ky ka hangër dek si burrë, sepse kanë hënë tokë. Ti, mi ki bo mu dhe të qia. Unë ta pas ta bëri të keqe. Po ja shifsha motrën pill kush ka bë ty të këqija. Ja shifsha të në rëp. A pak Kush ka bë të këqija ty? Ja, o kurva. Unë s'kam bë të këqija ndonjëherë. Jo, s'm ki Ty. bë. Jo, Kur? Rëp të shtëpisë kur? Me nojzin ke pas adet e tuja vlla. Qa ke pas me nojzin nuk hyj mes nojzit. Nuk kam punë me nojzin bablok. Zgjidhi vet. Po pishe, me nojzin nuk kam punë bablok. Nojzi është në Ajo të kurva. Qa ke ti me nojzin, zgjidhe me nojzin bish. Unë nuk kam punë me nojzin o bish. Edhe me më ngacmu nojzi, unë shkoj te ca. Kriminela, edhe i them, o vlla, më ka kallzu Noizi, nuk kam ku me Noizi. Sot ka nisur Noizi, ka thënë ma qip shkockën, po t'i dheva ko me dur. Noizi mu me më thy ko me dur, po në qoftë se unë i pi në qafë, jo ko me dur me më thy, po me më thy dhe komplet si rob. Po kush ka e jam unë me i ra në qafë Noizit? Kush ka e jam unë? Aaaa, i pikam qafë unë Noizit. Pa jo, se kush është Noizi, se vari ka e Noizit. Ta kërcet dajaku, rëp. Ta rref. Ta rref. Ta shi nanën, rëp. Ta fut myt në dru. Kush ka e jam unë me i ra në qafë Noizit? Kush është ky? Pse me i ra në qafë unë Noizit? Kush është ky? Po pse me i ra unë qafë Noizit? Po pse me i ra unë Kjo qafë është sikur Noizit, varrosit? Koa, Unë me kam unë me Noizit me varrosit. Breshën, pi Fale, breshën, Noiz. dill, pi dillit bor. Ky mu më shiti. Po vlla, ti bi unë qafë Noizit. Ja, Ku ja ti se si bi përmendën qafë Noizit. Behijen, Noizi. Që ju bo Po Behia pishe me ka fond, përmend ja përmend Behijen, ka Noizi, thënë ja përmend falë. Behijen Po Noizi. ka shkujt romane, o Mas dy kar. ditëve, mas ja Po ka përmend thënë fal. Noizi Qa me i thënë Behijen, Noizit mas unë? dy ditëve Më ka ki thënë kurva, fal, o vlla. Shkon ja jep numrin tem, për shka se unë u futa sherr për këtë. Unë e futa Po, sherr për jo, Kozakun. jo, ke hyrë sherr për po, Unë e futa Klevios, sherr nuk ke për hyrë për Kozakun, meje. Kozaku shkon ja jep numrin Ke tem. hyrë për Klevios në Ata ja sherr, nuk ke përmendin hyrë për Behijen, meje. ja bënën E ke Behijen sherr me për Big Klevios. Blue. Jo, për Ja meje. bënë si Georgina, si Jo, te Kristina, motra, Kristina, ke sherr për ja bënën me Klevios. famë. Jo, për meje. 2021-ën, ja dha numrin, ja dha numrin tem. Ja dha numrin tem pa më vetë mu për çfarë arsye? Arsyet e tua. 2023-ën, tha për Valla. kokë të narës, tha më ka ardhë, tha video duke kërku, tha ti tha falje, tha Noizit, tha shk... ja qifsha rob të rrencit, tha që që më tha ti mu, Mirë, tha ja mirë, qifsha e, këtë ngjoj. familjen e rrencit, edhe O, mu ka, mi ngjoj këtuni erë, e shaj ti tha vaj Noizit për një shka, thonë, ja, për e të intrigat ngjyrës, tua. qa me kartë. Okej, Kozak, po mirë, Kozak, Ata mirë ma mbyllin ke po sezon. ti, Okej, s'ke një një faj, minut. unë Po kam faj, faj që rrimi ja një qifsha jeti që motrën, rrusë a lëri, a lëri- Një mini O, vlla, pianet që Noizi në 24 pa- O, 7 vlla, Ma ka, Shia, E unë pi, do t'ja shi, rëp do pi Hajde, edhe kur t'jemi hajde. vdekëm, Folka. ka me lëmë amanet, ju shifsha motra, ti e gjynaf. ju- Juve që më diqin që s'ma sidhin në shishe alkool të varri. Ju shifsha ta në rëp në pidh, në qoftë se s'ma sidhin në shishe të varri. Në gjëjerë. Po them vetëm i fjalë. Po. O shoku im, o miku im, o vlla im, sa do je kokra legenit, po prapë them vlla. A e të më gjujer, a të kam bënë i pabesi unë o shoku ty? Po. Po, dy pabesi. Ma thuj, qa pabesie? E para pabesi. A sa ke Po, ma thuj. 300 herë me Noizin. Le ma Noizi, qa lidhe ka Noizi, se Noizi ka pas punë të veta me ka të vlla, Noizi ka tash me, me marrë me më gjujt edhe mu, o shok. Po, Qa të normal thonë se tjere, kena- Noizi ka ardhë me më gjujt edhe mu, ere. Po ja Qa kena pas thoni ju, ere? Noizi, Noizi, s'pun kam mu me Noizi, se kam shok Noizi, me shok. As nuk e njof Noizin kush është. Noizi ka pas punë të tuja, e ke shajt ka gjujt. Normal që do të gjuj, e rot kari, se e ke shajt. A se po fare sa kurva është kjo, a she? Si se kurvja, e ke shajt o kar. A se sa legen është? Po gjun më Noizi, mos e di Noizin vari Kjo është kari, kurva o rot është. kari. A se sa kurva Të është? gjun, të gjun, të vjen të gjun dulla, o rot kari. Të vjen dulla Gjuj, gjuj për gjuj, no, Kozak. Dulla, dulla. O kar, dulla të vjen gjuj për Po Noizin. Kozak. Se vol Ta gjun, dulla, o kar. Kjo është gojar s'go. Noizi rritu shi, Noizi rritu shi karin atje te, te, te shadreqin quhet ajo, në turrilar, shtrihet Noizi, thot dullës, i gjuj ti, o kari, thot. A kupton? Kjo është gojar, so. Nuk gju Noizi vet, Po me Noizi shri A kari. motor shumë. Po me ta nisni screenshot që i ka shkruar Noizi këtij. Edhe kjo e merr akoma më. Qyre. Që është ashtu e nisë kështë? Më Noizi, po o vlla, nuk kam Po punë me me ta Noizi, nis fare respekt. ki mu befasu. E kjo më afër te markar, pse O vlla, nuk ka punë Noizi me mua, o bablok, se s'kam punë me Pra Noizi, menoj se të më fal pa qim Noizi. shkoq kër po si dheva kom të dure për bende dhe njerë blerim të stanit. Ua nënë motre për meni, jo blerimin, po këtë në qotë kari mu, se s'ma kari, as për blerim, as për asnjë, rrot kari. Ta kari, Unë ta s'kam kari. punë me Noizin, por për blerimin, bytha, nuk më ta qotë bytha. koka kari. Blerimi, A në gjënë? O vjen ta kar, fut s'kam gumën punë me goja Noizin. ti, o kar, Normal që se s'kam punë me përmend drogë të Noizin. huaj, Po se për s'ka. blerimin e Blerimi përmeni nuk ku vjen të as me qotë TikTok, kari mu. as me asgjë. Noizit Po normal dua që i mos them përmend njerëz, fal. o kurr. Se i kam ranë qafë. Se puna O jote, rrot ti kari. marr mund S'kam qafën, punë me a ti marr Noizin. keve Kush, qafë. kush kari jam Keve unë ti ti na pi ki marrë qafë qafë. Noizit, o kar. Keve ti na ki Se të marrë mys qafë. në lek, të masakran. E ki Ndash me dyshim. lek, ndash me banda, vetë me qa do i kari. Ja nisi Meru tjetra, ti me ja nisi. Noizin. Dërimi s'ka A lek të qa dërimi. gjeti? Tatuazhe të në ftyrë, no kar. Po pse kari jam unë të bëj tatuazhe edhe unë ftyrë. Jo, A ti ta kar duke shash. mos bëj tatuazhe në ftyrë. Po më rref, po më rref për Noizin se ka lek. Ty strapi, no kar, ty strapi, qa me rrap ty? O nënë e motër nuk më rref se më vdekshin kalamajt e vrasi, o kar. Nuk E më di. rref se e vrasi. E, Kurse për ty ty e të di. rrafin se nuk vret njeri. Ti Po, të po, ti rru kari. Po, po. O A Fabi, kupton? kari. Ku e dallimi? Mu nuk më rrafin se jam O, kar. Kozak. I pi. pi katër gota shkojnë currina. Unë për vete, Rrafin edhe s'ke unë çfarë. për vete, o koza kurva, deri sot, s'jam fut as me stresin, as me nojtin që më kanë bën do. Oj, nane, Ti kurse ti ja han motër, karin pushën e Fabios, ke. Po o çfarë Fabio kam të bërë, dhe më kanë- mutin. Ua, e Kurse kam unë- krujt Mu më kanë pyetën. rraf, më kanë pre Ua, më kanë rraf, Allahu i qoftë. Ta E ha kam mutin, bo vetë. ta ha karin. Dallimi po. jot edhe jemi është që mu S'kishin kanë çfarë pre me bo, më kishin marrë peng. 15 burra. Më kishin marrë Kanë pre peng. thik, Pe këtu i dej këtu. Or bish, po të kanë prem thik, po të rrafin e rizet veta. Të kësha Po, mutin, të kësha mu s'ha mut. Po. Mu, mu më prem thikë dhe unë s'tam hakar. A kupton? Ti Nuk hakar, hakar. han mut. Po mirë, hajde jerë në Tani Tiranë. pastaj të të hakarin, han mutin. Ja kush Po je kam ti? frikë se ti miq Jam hakarin, edhe po jo, ti ti thu është hale që bole. Mu më shofin si burr, mu më shofin si O burr, shoku, ti gjej shofin sekond. si kur bythshir O bishe, kur, pianist. Or gjej sekond. Kurse, Or ti nuk i thu ton shakarin si puna ime, po ti i thu thilli dhe bolet, hajde bolet. Ti ke gjë të keqe që ha dhe bolet. A kupton? Unë haj karin, po ti ha dhe bolet. As me nojzin, që më kanë Po s'kam marrë punë unë as me stresin, as me Po nozin. djali jam kur të thotë, o bab, po as ka rrek, thotë këty. Para më kur të Po t'ka rrek, po çaj ke bo ti burri tu, i ke ra në qafë, Kur po të rrot denar, o bab, po as ka rrek, thotë ky Fabio ty ja. Po po. Po, më ka rrek. I lumt kari, Fabio, se më rafi. Po ç'më thotë këto vllai, po kar. Pa Okej, ti një një minutë. bab më na më Një na minutë. rrit neve. A- a- Ara do të po çekë. fare. Vari Kars bab. Një minutë. Pianec. Çfarë babi kar do të jetë ti? Pa O të ka rafi, për t'ja ta fusi, ushqim, kari, o, goj. o, o, kari, unë kur të vdes, o, kar kam për t'ju Fusi qiro, do të njerëz ka kam për karin të varë, o kar, unë, unë e kam bën men, që gjej sekond, është kurv, gjej sekond, narkoman. unë e kam bën men, Ky që ka kur të karin, o, vdes, vaj. jo kar, Ke dhe kap, ika, e sa rre, ika ju, e ika, ika, qimbyth. ika se më Kjo shave është ky. karin, ika. Kurse mu mu kozak. Në gjëni shtuar, unë kur të vdesi, unë e kam bërë men, sot bile se kisha në men, e kam bërë men me vdek. Kam tash me ju shkruj tanë aty në kartelave që kam unë shok, kam një tre kartela. Janë tre kartelat më të fortë në shqiptari, më gangot e shqiptarisë, që janë një nga më killerat edhe më njerëzit që s'ka bole kush më ja përmend emrin. A kupton? Kam dash me ju shkruj sot me ju thonë, o vlla, doni në një dhurat? Qa do dhurat nga mu? Sepse jam për plum goj. A kupton? Qa tipi jam unë me i shkruj gjithë gangove që kam shok e miq me ju thonë, ore, keni 500 halla, a doni në i hall t'ja u zgjidh unë? Do thush ti vari kari, nuk të zgjidh ky hall, ore më provo. Më ve në provë, më ve në sfidë dhe shife. A e zgjidh ajo? O Meti Seni, me Noizin. Unë nuk kam punë me Noizin. Unë Noizin e kam shtu në ballë. O Rigels, o Noiza, ta rujt zoti familjen. Ma ke sha nanën, ma ke ofendu plakën, beja me avion privat u tall karin, unë nuk kam punë me ty. Edhe nuk të përmeni kurr, as për mirë, as për keq. Më kanë thënë një ca gangsterra me emër shumë të mëdhenj në Shqipëri, mos me të përmend mo. Ja kupton dhe nuk të përmeni mo dhe nuk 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 e haj besën atyne me edhe me mi vra kalamajt, me e di se janë tu mi vra rëp besën nuk e presi, them vriti, po besën se presi. Ja kupton. Unë o Nojzo, ja shifsha motrën, po ju e dini jo grup jo të rë, që jeni krejt. Jo, një minut, një minut. Ku të kam fut pelaun me nojzin? Qa pune kam unë me Aman nojzin? me kur ishim live. Ke hy vetë pela me nojzin se ke shamë. Jo, jo, kurva. Ke hy ti pela Jo, me nojzin, kurva. jo unë. Pa bore, Ku kam unë me nojzin? Ai, kur? Ose kam unë rival nojzin. Ta kem rival nojzin, ja tregoj unë nojzin. Se kam rival nojzin unë, Më është. më kurva, më kurva, një fjalë, nga i mos Ti. O pianec. Me zonë O pianec, ja ti e ka, se unë foli O pianec. tamam edhe i pim. O pianec, O pish, unë nuk kam ka- probleme me nojzin, se me pas probleme me nojzin, e marri kallashin, i le kalamajt rrugëve s'ma kari dhe Po. të tregoj unë Ti po. nojzin edhe ndonjë tjetër. Unë s'kam Ti po. probleme me nojzin, mu s'ka bo gjë kur nojzi. Ti po. Respekte për nojzin. Nojzi ka hallet e veta. Kush i ka ra në qaf? A, I ka a do dalë me ta për ballë, valli qoftë. Unë s'kam punë me nojzin, është shumë. Çat ka çat ka shkruajt nojzi Mu nuk ka as nojz, as perni, Shqipëri që ma Çat prek ka pikën e shkruajt flokut. nojzi ty s'mund A, me ra në qaf, vjen nojzi mi qi rëp, mi Ej, ej, qi, çat me ka ra në shkruajt- qaf, çat nojzi, ka shkruajt mi nojzi. qi të në rëp, po si, si bin qaf. Po, çat ka shkruajt nojzi s'mund ty. Mu nojzi që më ka shkrujt, Po, a do me ta i kam ra në qaf edhe shumë mirë më ka thënë, më ka thënë, Ta, ta. ka me t'kap, ka me thy, ka me dur. Edhe ka shumë drejt me mi thy dhe kam dhe dur, që kam qa kari. Për qa? Jo, jo, shef kush je ti? A shef. Por, po kush ka e njëmur me ka smu nojzin? Kush ka e njëmur me ka smu Ja, nojzin? ja, ty alko, ti a di si je? Si? Ti a di djali jot Denaro bën bën Halilit. Por djali ka më t'i shi motra, të fëmin ka më t'i rrit vetëm me, veç me u shi rop miletit. Me këtë frym ka më t'i rrit kalamajt, me u shi motrën miletit. Qa halli keti? Nuk i kryen problemet e tua vet. Do t'ja ushqi rob problemeve të mia, kur shkoj 50 vjeç kam për t'ju ushqi rob të hasëve të mi. Kam për t'ju vra fëmijët. Ja, çka kam për të bë? Do të them, a fëmija jo, po ti sa rob ti plum Apo fol me rrëdha se mos marroj karë vetëm se s'kam. Ti, ti pyet muti, pse më ke pre mbes, mos kam pre kurrë Unë mbes. me pre mbes. Po, ti më ke ul mrom. Mrom më ke ul, pyet Po. muti, çka kam bë unë me muti? Se ma bole Ti mu para. ke ul mu. Po, po normal. Po qa me mul ti mu? Se ma bole mu para 30 ditëve. Po qa të bo na o kar, qa të kam bo? A, Kam mëre për penal pijanec. ti për miletin. A, mëre pijanec. A, Po ma ku bole të kam para- futur probleme nozin? Ja qifsha motrën. Rop në pidh rrencin nëse unë kam fut ty në bela me nozin Okej, ose nëse a kam po ngjon pre. mirë? Po A po- nozo, ngjoj këtu. Ngjo, ngjo. Rop te motra. A po Ja ngjo qifsha, shpejt? o noz. A Je po djali ngjo më i shpejt? poshtër, nëse unë, nëse nuk dele, nuk thonë një nga grupi jo të rast, nëse unë e kam pren peskët, ja qifsha rop, krejtve, nëse nuk dalin me thënë të vërtetën. Ku të kam pren Ka peskët dal, me ka nozin, dal. o kar, unë nuk, unë nuk kam muhabet me nozin. Ja qif, më vdekshin dy çunat nuk kam pren në herë në pesë. Se O të kuptu rop kari, Se të po ku kuptu e njohu nozin, o kar? Po ku jam unë çun vari kasht me të pre ty në pesë, me të A mos qitë jetë prit o të rop kuptu kari ti, që jam ore, rrit ti shoh. me, me, jam rrit me kriminela o kar, nuk jam rrit me E di që me je kriminel, killë e di që je Nuk kriminel, presin e di. pesë unë ty, jo te noizi. O dhe Rëbohet te ky në jo, peras. që ka vra 50 vetë, o kar. Ja qif, më vdekshin ty çunat në qoftë se kam gisht. Ore s'kam, Rrot nuk e kam. kari. Ore ngjo mërë se kam fjalën për aty që më ke pre mbesën shqiptar. Po mos ripa të thëmë ke prem pesë. Ja qif sa rop në pillë Nuk që tha, unë kam prem ore, a më gjon shpejt një herë ta foli muhabetin pse e thash se s'u- nuk thash që më ke pre mbesën, ose. Jo mirë. Po ti era ka, ke thënë të tërë, më vdekshin Kush dy tha? çunat. Unë mund të jem djali më i pa, më i pa ftyrë, më i pa Po në pesë njeri se kam pre, deri më sot. Jam 32 Ore, vjeç, shok. për 3 ditë i bëj Ore shok, 33 gjon herë. shpejt një sekond. Ore, a- Ja qifsha rop në pillë nëse kam pre njëri në besë. O, Tani kozak. kush toj, rop te O, motra, kozak. thot, nëse unë kam gisht, ku je pret, ku je rraf ti, ku je gjujti se jam rraf dhe unë, para te jam rraf unë dhe ke qesh ti. Kur je rraf ti, kam qesh unë me ty. Unë e kam qesh, Ta dishkët. Unë e Kam kam qesh qesh. se ke qesh ti. Jo, s'ke Je. qesh, më fal. Jo, s'ke Jam qesh. Jo, s'ke qesh, po unë kam qesh, më fal. Okej, ata pa foli diçka me ti. Po. Unë kur s'm ke pre ti mu mbes, kur? Po pse thu që të kam prem pes? Pse Jo, po pa. pes prem kur s'jam? Kush tha? A, a të foli më vëlla? Po. A tash më fol. Po. Ti mu kur s'm ke pre mbes? Po pse i thu njerëzve kam prem pes? A të foli Pse më po vëlla? pes prem u pa prem pes? A të foli më vëlla një herë? Po. A të foli edhe sqaromi pa, pa, pa me, me shumë fjalë, me shumë shumë thjesht, ngom kozak. Njerëz që folin, unë nuk i gjej njerëz. Qa më thot mu filani fisteki që më ke pre mu mbes. Okej, e dyta. Pse kozak. mule mrama vëlla? Ç'a të kam bërë që me mul? A di pse t'ula pra? Ç'a të kam Gja, a gja shpejt, pse ta bora këto? A ma në pra aty kur për ma bore mu të kur isha me fajin dhe me ljesën, dil life, dil bi life-it, dil. Ja të për ato ta bona më për asu. Po si mund t'ja bësh një shoku që s'ka bë kur gjë të keqe? E, po si, Unë s'kam bë kur keq ty. Ta parazova Si do një ke me- qenë, edhe edhe pse ke meritu me të bë keq, unë s'kam bë. a ma, ma bore ti mu. Te noizi. O vlla, pasha Okej, kokën. okej, jo, sh- Or mi vraft, or o shok, po të zej be. O Allah, o ku- O Allah, o Kuran, o Jezu Krishta, qa janë, Zote, ku besoni ju në Zot? Pasha kokën e kalamajve nuk kam pre në jenë bes, jo të E i pas gjyre një. për ta, gjom, gjom, gjom shpejt. Po pse më thoni bes prem, pa ju prem bes, qa ke pas ti me noizin o vlla, Beto, edhe jo, po, s'kam fjalë, unë me beto, noizin. nëse jam gabim, nëse jam gabim, ku i medje gabim, okej? A, a të foli tani? Po, fol. Gjë vëlla, po zak. A më mend kur kur ishim unë aty live, kur ma bone ka arta një video tha që kërkon nojzit fala, që i kërkon të falë. Po, A qa bora une? E shajta për aty momentit. Edhe aty e hongra une problemin. Po Gjë, kishe, po, ti tani gjej sekond. A gjë shpejt, E, gjë i minut, i minut, jo, jo, i minut, se më pjesone se mu. Jo, ka, unë unë jam i pim dhe jam pjesënon, jam e mdjerësi. Për kokë të narës O, i minut, le të narë, unë O, të ko, o kar, po të koni fole ti le Po foli. qok, po qa ke hyrë problem ti me nozin, a ke hyrë pre meje, a? Po ti a borëm ka narë sa Po video. qok, qa kam unë punë me nozin, unë s'kam punë me nozin, unë se njo, Po e njo pse- nozin si e pse referë. thu ti? Shpun kam unë me nozin, o shok, nozin nuk ka as mëri me mu. A Okej, ku ta okej. as ka me pas kur. Ta bëj një pyetje ty. As nuk më hym punë, as i hym punë. Okej, a ta pyes publikun? Po, pyete publikun. Publika, jeni jena jeni dy shok. Ju qifsha rop juve që rreni, ju qifsha motra. Jeni jena dy shok tani. Imagjino tani më thot shoku jot. Para 3000 vetav, i kërku falje filan fistekit. Qa bëni ju në atë moment? A shani, normal që shani se të vjen inati para 3000 vetëve me, me tu të shoki poshtë. Çdo njeri thot o vlla, pse u mul poshtë para 4-5 mijë veta Amxho Kozak. E, i minute, i mi, vetëm i minute. Shoku që është shok. Jo, shoku që është shok Kozak. Në atë moment shan vlla se dule i e ja, ja ul vetës. O vlla, një minutë, o Ora, shoku, foli në vetëm- po do vlla. Pa ne fol. Fol, fol. Ishim na dy live. Ore Kozak, thash nuk, nuk, nuk ka, edhe i kam këtë incizimet pa shatrimin. Meti ka drejt. Po po çka ka drejt më Okej, qifsha lem rëp fol. ti çka i kam Ore, bo unë, ore, më po atë qifsha folje, mot, ore, ka po drejt sa, po unë po çka i lem- kam bo. Po, atë folje më vlla vetëm të lutem. Fol, fol. Ta ne shaj ç'a dush. Po jo mos se nuk shaj unë ty, edhe me Po, më e di që shaj nuk nga më shaj. rëp ti unë nuk shaj ty. Po nuk e di që nuk Familjen më shaj. tënde unë s'ta shaj se është shenjtë Po, e di familja që jote. nuk më shaj, Ti je ore, bythqir, po e di familjen që- e ke të shenjtë. Okej, go. Ti je kokra bythqirit. Ore gjom. Ishim na dy live. No met, atë jam 500 euro shumë parë. Prit fire shkojt. Ja, në jam 500 euro, çfarë i ka? Jera Po më 500 që thonë. këti vari ka. Ale në me motrën, po se e kishi motrën, e ke pa legjendrë për motra. Po fire. Të malo nëse, se ku se du për me shqipi dhe bishë, s'ko. Për çaj do fare lek. Gjon gjon. Po fare erdha për një minutë. Një minutë Po, erdha. fare. Jo, jo, mos i kërë të mos mi kyrë, kërë. Po me ti ku po me po me Allah, se- Po fare, për një minutë, vetëm sa të gjë erdha tek e tek me ty, për kokë çuni. O, Alesja, ta shifsha. Erdha, ai. O, o, Kozak, gos ishte puna. Fol, Gjon, sqaroj, Po tek e ti kështu vlla se na shajnë kot. E, Ja ti ja jep shansën dikujt tjetër me na ul Nuk muaj. shan në fare, jo. se- Ore i rëshet goja, kjo është gojë, është tuj. Ja jep shansën çdo kujt. Mm. Tani me na jo shanë. bishe, tani Jo, a të lem vetëm fol një tek minutë, fut. du me zgjidh muhabetin me Jam. Po vlla, thyj njerëz se më ke zjerr best friend. Ja u shifsha motrën krejtve juve që preni shokt edhe miqtë në pesë. Ju shifsha motrat. Qofshi por të keni vra 50 veta, ju shifsha rëp në pill nëse preni shokët në besë. Okej. Jeni rëp shira. Mirë, Kozak, Ta dini mirë. këtë gjë. Okej, Juve që Kozak. preni shokët edhe Ore, Kozak. miqtë në besë. E dini poni si pilla none, ja u shifsha motrat unë i pari. Jeni pidha Okej. motra, nuk jeni çunë. Fiks, lum Po me goja. ti seni. A Ore, ka lum- mundësi? a, po, Ore lum- një minut. A ka mundësi mos ne më nxjerr mu çun legend? Por nuk të kam pren në besë, mor më vdekshin dy çuna. Pse s'u ble për besë? Po nuk të kam premër në besë, Okej, o le për nojse. foli. Po diler tregoj er njoni nga grupi jo të rë që s'kam Ore kar s'o ka mamu kari. Ore më vdekshin dy kalamaj, nuk të kam pren në besë, as nuk e di që kanë dash me t'gjujt, se do të kisha tregu. Do të kisha tregu, po donin me t'gjujt të toja, o me dun me t'gjujt. shpejt. Në gjom të lutem, aman. Mos më nxirr best friend para Ore, njerëzve aman. të mi. Ore Kozak, aman vetëm lem vetëm 30 sekunda. Ishin ti ishe live, ta unë ishe live-in time. O me, ta di si jam rëp me marr kallashin e me i shije rëp në pill, me dal me gjujt në për rëp si me gjujt në terra. Kam Ore, për të marrë ngjo. njerëz në qafë. Po shumë shpejt kam për t'i marrë shumë njerëz në qafë. Ore, am Kam për gjon t'i marrë shpejt në më qafë. Por kam për t'ju shije rëp, kam për të vrarë rëp vëlla. kot. Po rri më vëlla të foli deri në fund më vëlla. Dakor. Mos besoni, ç'a të them. Na- Ishim na dy live, ti kishe dy 3000 veta, ne kisha dy 3000 veta. Ti pja pi ti pi live fillon të prova, pa thuj, kam u merr një video pi grupin OTR për kokë denarës si i kërkon falje. Jo, jo, ngjej sekond çka kam Po, thënë. do, Do e do kam ta them incizimin, vërtetën. e jo. kam incizimin. I minut, i minut, i minut, i minut. Ej, ej, lem foli. Një minutë, e ke incizimin, nxirre. Nxirre incizimin. Nxirre Incizimin je djali më kurv po se nxorre. Ja Gjej sekond. shifsha motrën pjell. Ja shifsha rëpt e motrën Okej, e Kozak, fis i Kozak, rrenci. mirë, hajde, Gjej kalon sekond. mirë, Kozak. Ka marrë telefon, po. Ti je djali i keq. Jo, jo, në gjë O vlla, Se a mos po me më me fol. fol dhe mu më i qifsha motrën. Po ti su bleme, ore ti shkar. Ore Ata- ti, më gjë, një minutë, një minutë Okej, flas. u puta me live-in tim edhe pu primra, ata, ciao pra. Jo, jo, një sekond, një sekond, një sekond, një sekond. Lem foli, or vlla, lem foli. Fol, fol, haj, A ishe live-in tim, ti ishe live-in tim. fol. Ti më thu mu, ka ardhë një, ka ardhë një mesazh, ty ke kërku ti nozit fal, e, i, i thu nozit më fal, i tham o vlla, le A këtë të muhabet. përgjigje, një minutë, a të Jo, përgjigje. jo, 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 le ta kryet në fund. Po më kozak, nuk është e vërtet, ti të për kokë djalit të më ka ardhë. E, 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 e kam telefon, thash unë nisma, tha për kokë djalit po. Thash unë kozak, edhe unë qa bora në atë moment, Ja nisa me shajt, pse? Se më erdhi nati. Pi ty, pi njerëzve, pi njerëzve mi. Ja dhe ku e hong, ku e honga unë intrigën. Mirë, okej, vazhdo, je Ja shumë ku e honga unë intrigën. Edhe Një me të shajat minutë. fytyrës për Okej, një a fjalë ka mundësi të themi gjë shoku? A ka Okej, mundësi të le them më vetëm fol. një fjalë? Unë e hongra intrigën, për një fjalë gojës tane, edhe kam, sa të e kam qave, për shka, se ti më tha mu, e ke, po që, okej, kozak, Okej. Gjo, unë ta fal ty, prap këtë gjë, trujt zoti kalamajt, unë ty Jo, kur okej, a qas unë, ja qifsha rob unë ty kur nuk të, unë ty Po jo, një jo, minut, po sikur! A, se s'pëlqen, se je fajtor, një minut. Jo, se, okej. Okej. A, a mundesh me më gju vetëm një minutë, rëp? Edhe të kapi sham matër, rëp. Ti japi sham me mbretëresh, shashe. A kupton, o mbretin, o mbretëreshën, do ta hash. A do më gjosh? Tani të flas shashe. Për çfarë arsye kishe nis ti gjithë këtë sfidë me Noizin? Prej meje apo prej dikujt tjetër? me ty për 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 se ti ma bore mu. O si prej meje, ke shajt nozin për qeft karit tat. Nuk e Jo. ke shajt prej meje. Të kam shajt Mu jo, më jo. ka marr, mu më kanë marrë ata shokët e Noizit dhe më ka thënë, thuj mos shaj mo. Edhe Po, pra. ma jep numrin e Metit, ta... Po, e kam dhënë numrin tat, Po, se ma kanë kërku. Dhe të kanë bërë presion. Tani çfarë ti them unë? Të kanë bërë presion. Puna e, e, e puna e atyne, se që, se edhe unë me më shajt, normal që edhe unë them do të bëj këtë, do të bëj atë. Po ti nuk e ke shajt Noizin për me, se unë s'kam pas ndonjëherë problem me Noizin, as kam me pas ndonjëherë problem me Noizin. A kupton, unë Noizit mund t'i dukem vari kars, po nën e motër, me mbo mu për shembull Noizi dëm. Pa i bëj gjë, unë i bëj shumë dëm të madh. Unë s'kam punë me Noizin. Noizin punë vet, iku bythshiri, nuk e ngjoj. Unë nuk kam punë as me Noizin, as me Varrosin, as me asnjë. Qa janë grupi OTR? Respekte. OTR, rrotullim me shpatulla në zhavor, ty ja qi motrën zhavorit tu e nxjerr në ajër. A kupton, unë s'kam punë as me Noizin, as me askën. O Noiz, këta janë të më nxjerr mu sikur unë e kam prerë në besë kët. A e kupton ti o Noizo që unë s'kam lidhje se ti e di. E di Noizi shumë mirë, më vdekshin dy çunat. O Noizo, po ngjoje qifsha rëp se po më nxjerrin mu bythshime dhe bespremër, se kur kam unë lidhje. Unë po, më ka marrë Tali, na të tregoj his- historinë e vërtet. Më ka marrë Tali. Ore, gjej sekond. Bashkok, jo, jo, ja, qifsha motrën pill, kush nuk më gjon. Gjako, Një zot. minut. Gjako, Unë me ty, kush Unë ka nuk pren shaj ty. bes ty, nuk e Apo di. bëj këtë, Unë zot si Noizi. kozak, mi qift qeni rëp nëse unë të kam pren në herë në bes Blok ty. ty me herë. A, fut Gjam blok. shajt Medin, gjam një E po sekundë. ja, Medin. një minut, një minut fort. Një sekond. O vlla, ti ke pas Medi, probleme me s'ke Noizin pas për këtë hallet e problem, as tuja. me Noizin. Unë nuk jam As me asnjë antar grupit të pedagog, tjerë, se mos u as ka lidh, as doktor, biznesi, as as gjë. Psikolog, Ishim as unë e ti njeri live. robe. O shoku, Pa, qa ke sa pas kohësh, ti me Noizin e ana dhe Ti tuja? thu, u Qa merr një taksirani SMS kam unë, prej qa ke ti me Noizit, ma çoj Kanë marrë Grapsin, telefon, më kanë thënë u ma thu çon mu, numrin, ja u kam çu. qifsha Qa të kanë motër thënë ti telefon, pill. nuk e di unë qa të kanë thënë. A e tu në gjuarë? Atë qifsha rëp mbrim pillit. O ti dizi. A mund jo, the, a? Jo, jo, jo. Nuk qaj ti jo karune. Po jo më mu, edhe me më shajt, unë nuk të shaj ty. Po qaj ti jo karune. Nona jote, edhe familja jote më më ka dhënë buk, unë s'jam Jam rëp mirë, qim me të jam shajt. mirë. Edhe po më shajte, Ishte kështu puna. faleminderit. Isha unë me Kozakun live. Lam, Po. foli, foli. Po. Ishim duke los, Kozak kishte 3-4.000 veta, unë kisha 2.000 veta. Dhe njeri ankohet, edhe pi komentem, edhe pi shokut ngushtë që kam hongër kam pi buk. Në radhën Po si e shifsha 2021 rëp me më Kozaku, kur ishte, Kozaku, kur ishte, Kozaku, kur ishte atëherë live, kur ja bonte e, Behia avion, mu murë të nesit Noizi telefon, tha pse ma përmend emrin. A unë u futa për Kozakun, Kozaku ja dha numrin Noizit, O, pa blok, Noizi ti e mu mu fut prej telefon. Kevionit. Ky ma dha Ti e numrin, fut ky ja prej dha Kevionit, numrin, s'ke s'pari flet, herë mu nuk e mshin fut ti prej ky. me. Ja dha S'ku numrin me e fat falit. unë do ti mu i gjëna që si kam bo. Po shok me pas unë probleme me Noizin. 2023-ën. A tjetër punë, unë s'kam punë me Noizin, o shoku. Kozaku Unë s'ka do bo të gjë më merr një Noizin. SMS As dhe pi ka ra, Noizit. I kam ra në qafë Noizit, shumë herë s'ka fal. I Si them kam fal, kërku o falje. Noizo, Ta fal. është video, Nuk i pi më kërku kur ta në ti qafë. falje. Kanë hy sa gangstera që shia rëp, kanë fut njerëz në Video dhe, nuk ka. e si presi kurrë Ky në besë. betohet në denar. Tani milioner më fal, o Noiz. Unë e bi Them vik fal, ti i pi milioner. komentët pi këti. Që ata gangstera që mu kanë Ishin fut 3-4 mijë veta dhe unë e shaj Noiz ti pi qafë. Aman, best Kurse friend. Noiz ti Edhe me më ra thënë që e qafë, kam nxjerrë unë këtë në prit, Se nuk ka me pteje. pill motre Ju që futem ma bore mu Se tha. s'kam nxjerrë njëri në karta prit i deri në sot. qëzimi. Më ka ardhë incizimi, më ka ardhë video. Jo, kam rrejt, kam rrejt. A do ta them vërtetën? Një minutë, një minutë. Po çfarë bora në atë moment? Okej, a do ta them vërtetën? Në atë moment shajta. Në atë moment unë e shajta. Po shumë thanë me thonë. Okej, ti sa çatu? Sa e shajte, tha, a gjakshim, kaq. Jo, jo. Po i tha, se s'ka thënë gjithë mama. Ky është me sherr, o vlla. O, o, Ma faj. faj, lehe tani apo tani ja shiva. E, ne, ne, ne Kozak, unë e s'pari herë vëlla, gjo, si e kam kërku, e ma kam thonë, e gjo Kozak e përmendi diçka. S'pari herë, ma bore vëlla, kot ja dha numrin, për ty u fut aty, o t'jar, o t'jar, për ty u fut, edhe aty më shite, o Kozak, unë ju pris diçka për shokëve, jo. Po ç'a të kam bë unë më vlla, unë ç'a të Asgjë, kam bë. vëlla, asgjë, trujtë A, Po nuk pres. Kam ti elegant. Se i intrike ke fut me rëp shtëpi, e ke nxjerr prit në Tiranë, po pusho tani mos ta them emrin. Ika, rëd, ika afire se nuk du, ika. rëd. Po, rri, rri, se s'fal. Rre, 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 Ika, ika, rëd, ika vlla. rre, po rre, Pasha kokën e dy çunave në qoftë se unë kam zjerë në njonin prit, i kam kalamajt spital, mu ma qift që jeni nonën. Në qoftë se unë në jetën time kam zjerë në njonin prit, ose e kam pren bes, dali njoni shturë, a kupton dali dhe të më thotë që unë e kam pren në njonin bes, unë me rob shpije për kokë familjes vetes ja fusi plum në gojë, në qoftë se unë kam pren në herë në jetën time në bes në një. A kupton? Dhe nuk mund të ma thot askush që unë kam pre në herë në besë. Unë ja shi rëp në pillë vetës time të parit, edhe pastaj ja u shi rëp në pillë atyne që është mja u shi. Po, kur t'iki nga kjo botë, dije që kam për t'ja u shi motrën shumë njerëzve. Mund të vrasin mbi 50 vetë për kokë denarës. Nuk merrem më me hy me ju, nuk dua as audiencë, ikni rrini shifri hallet e juja. Unë si kozak nuk ka pjell motre në Shqipëri me më thënë që unë kam pre në herë njeri në besë. Unë mund t'jem njeriu më i paftyrë, njeriu më legen, njeriu më bythshirë që mund të ketë Shqipëria, amon, pa me pre në besë, dikan nuk e presi kur. As për lek, as për asnjë lloj gjoja. E di me rëpthët. O vlla, e di ti, po nuk e di tamam. rëp. Edhe në gjoni të live i këtine. Hyna mrëm të, të live i Olcit, i Peqincit, i Meti Senit, edhe Peqincin e kam respektu si shok, e kam dash fort, rëp të motra, po s'ka bë asnjë reagim për mu, Peqinco, të kam respektu, të kam dash fort, po nënë e motrë me më nxjerr mu nga live i ashtu për punë audience, nuk nuk shkon erë, pse kur i thu dikujt shok, edhe mik nuk nxirret jashtë. Unë ta them këtu live, të vërtetën, a kupton? Jam normal që mërzitem nga një person që unë i them shok e mik. A kupton? Më keni nxjerr më nga live-i, edhe më keni thënë që më keni nxjerr nga live-i dy herë. Edhe edhe, edhe te Semi rëp. Semi është këtu dhe Semi i vlerëson njerëzit e drejtë. Semi Dubai. O Sem, thena të vërtetën, edhe ti me fort e live im, o Sem, unë du fort, respektoj shumë. Unë do të bëj tatuazh o Semi Dubai ty. Do thënë njerëzit e ka bë me i marr lek, i ka bë me kështu puna ime se për çfarë kam bë. E di unë se për çfarë kam bë. Po do të bëj. Nesër kam me të bë. Po Sem, se me artit e live im dhe me ofendu shokët e mi dhe miqtë e mi nuk lejoj. Jo Semi me qenë, po me qenë edhe baba im, që ma ka bë kaptinën, rob të shtëpisë nuk mushi mirë. Po, jam ofendu shumë herë, më kanë bë shumë gjona kështu, prap kam nejti i urtë i qetë, i kam nimu shumë shoke, shumë njerëz, dhe kur kam qenë në vështirësi, as si shoke, as si mik nuk më ka qenë. Kështu që, po me mu çapate. O Bruno, ti je moderatori im dhe je i vetmi moderator që më thu piçk. Se mu nuk ka pill motre me më thënë piçk. Kurse ty ta kem pranu dhe kur të kanë thënë mbrëm ata që je moderatori i Kozakut, sikur se ke pranu. Edhe të kam fut bllok edhe ty. Sepse unë përderisa të pranoj, nuk ka ku ka pill motre me do moderator me më thënë mu piçk, unë ja shira komplet moderatorëve, nuk ka pill motre me më thënë mu piçk. Dhe ty ta kam leju, edhe ka ardhë puna, edhe ti më ke ulë edhe ti mram. Të kam fut edhe ty bllok. A kupton? Të kam fut, kam qenë me trut mia dhe prap jam me trut mia dhe di çfarë them. Unë kur të respektoj edhe të them shok e mik, a kupton, duhet me më respektu. A kupton? Me thënë po, ore moderatori i Kozakut jam ore, deri në vdekje, me qenë çun tamam. Po jo, mos me pas interes te mu dhe me thënë ashtu ore. A kupton? Unë të kam respektu si ty si vllain tat. Vllai jot është tjetër gjë. Po ti me atë veprim që ke bo dje, a kupton, nuk të foli mo. Edhe Meti Seni, i kam fut bllok, ka ardh tu lëpi karin Meti në WhatsApp. Të hangsha karin ka thënë. Meti vjen thotë të hangsha karin privat. A kupton po nuk du mo. A kupton. Mu po më preve n'besë janë për momentin. Unë ty të njoh para të gjithëve po ça me tul. Jo bablok ti nuk duhet me m'ul mu kurrë. Edhe me qenë tu vdek unë ti s'duhet me m'ul mu. A kupton. Duhet me thënë po ore, moderatori i Kozakut jam. Se jam moderatori i njeriut më të famshëm në Shqipëri. Ça shef ktu në qarkullim ti, krejt janë ardh tu lëpi te mu me hy live me mu. A kupton, po unë s'i fusi mo. Edhe Metin që e futa sot. Ku është ai kurva? Ku është ai Met kurva? Hajde, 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 kështu, që, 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 edhe këtë bythqirë. Që gut. Do të rregulloj. Fire, apo më lej një minut me këtë t'ja them dy fjalë dhe hajde losim bashkë me dënime, ro. Vetëm t'ja them dy fjalë, si po du tek e tek. Mu tash.